Klaj 12 orë brënda në SPAK, qëfar dëshmuat? Me gjithë respektin e madhë për mediat, sepse ju keni kryer detyrën tuaj faktikisht, dhe keni qenë pushteti i vetëm të cilit kemi mundur t'i drejtohemi deri tani. Por tani, besimi ynë është ende tek SPAK-u dhe tek gjykata e posaçme. Ende. Nuk mund të them më shumë, sepse edhe sekretet edhe gjithçka është që duhet ruhet, por ne kemi këtu njeriu në besuar të familjes, si që është avokati unë i nderuar i Dajet Beqiri, dhe ndoshta ai në vijimësi do të tregoj diçka, do të jap më shumë sqarim. A keni dorëzuar prova të reja në lidhje me çfarë akuzoni? Dhe ka akuzoni konkretisht, mund të thoni? Ju falenderoj, jam i jashtë mase e lodhur. Ka pasur një incident me varet e familjes tuaj në Tropoj, dy herë. Si është qëndrën vërteta? Kush keni dyshime? Unë isha këtu dhe nuk kam dijeni. A do nuk pytet pjesëtarë të tjerë të familjes? Nuk e di. Nuk e di. Unë di vetëm për vete. Nuk e di, por di që mediat janë shumë të respektuara nga familja jonë. Respekt pa fund për mediat. Faleminderit. Mirupafshim. Edhe ju faleminderit.